dhe këtu nga kjo foltore I bëj thirrje dhe spakut që shkoj ta verifikoj se aty është. Nuk ekziston fare, por përsëris fare më ai investim 1.1 milion dollar të investuar nga qeveria e juaj. Nuk ekziston. Pra ku? Ne jemi fajtor, pse denoncojmë? Ne kemi fajin, pse mundohemi që t'ju vëmë fre? Sepse babzia ka arritur deri në atë pikë që nuk ju bëjmë syt, po thash, e keni bë perde hekuri përpara. Ashtu thonit edhe për ministrin e mbrojtshëm, që ylli, shkëlqyri, gjithçka, përfundoi. Ashtu e mbronte Edi Rama, ja ku është në burg, ashtu është edhe ministri tjetër, ashtu do jetë edhe tjerë. Po mirë, vetëm këto ministra të cilët kanë përfituar, apo këto drejtorë të përgjithshëm kanë përfituar, dhe kryeministri nuk ka asnjë përgjegjësie. Minimalja është të mbajë një përgjegjësi morale, të thotë njeriu, ore po ndodh more, ore e kanë bërë more, ore e gabim, po jo, e keni fajt në opozita. Po mi më vetëm ne opozita kemi faj, ju s'keni asnjë lloj faji. Ju thoni na lini rahat në mënyrë si përfitojmë. U tha këtu që nuk dalin shifrat 430 milion euro, dalin 110 milion euro. Po, duhet ja dim përnder që keni janë përfituar, janë pasuruar me 110 milion euro, nuk I kanë marr 430 milion euro. Qytetarëve shqiptarë. Edhe këtë duhet ja dim përnder ne. Nuk shkon kështu, nuk funksionon kështu. Po ja them edhe do t'ja përsëris gjithmonë. Unë të paktën personalisht dhe opozita ku jemi këtu, për sa kohë jemi në këtë detyrë të deputetit të Kuvendit Shqipërisë, do të bëjmë të pamundur për transparencën dhe thjesht po them shkoqur që t'u vëmë fre kësaj majorance. E kam thënë dhe përsëris, nuk është gjithë majorance e korruptuar, absolutisht. Ka zonjë të nderuara, edhe nuk e kam përturp fare. Që zonja këtu, këto dy vajzat e reja, I thashtë edhe në komision kur ishë një ditë. Ju lutëm, mos u prishni si që janë prishë ministrat tjerë që kanë përfituar. Sepse në fundit kemi një mision këtu, në këtë vend ku jemi, që për brezët e arshëm edhe ta rrugullojmë të vend, se këtu do jetojmë ne, fëmi tanë, një për dhe mbeset. Dhe ato dy vajzat të nderuara, të cilët nuk janë përfshirë në korupcion, gjerasit të përgëzoj edhe të mbaj një qëndrim kështu si që janë, dhe mos përzien në disa element tjerë të ministrat të cilët janë përzien në korupcion. Tani... Pse që të është? Jo, se më drejtojnë të imë, mos ka falë gabim, falë të herë, pasga. Në ty nuk kam gjohë të zoti zëvecë kërë ministrë, se ti je qëri barë... Ju lutëm vazhdojnë fjallën, ju lutëm. Jo, nuk sa gjë. Po jo të gjykoj, unë të gjykoj e shumë ty, se të njofë rëjdo në balë, që nga 87. Zotë I Thula, ju lutëm vioni me fjallën. Të njofë që nga 87. Unë nga trojnë, ba jo sigurisht ma se ti këndruar dhe emrin, këndruar dhe shumë gjëra tjera. Këndruar shumë gjëra tjera. Po, po, deri këtu ke arritur. Zotë I Ahmeta, ju lutëm, jo nga vëndi. Vioni me fjallën. Mirë mo, zotë I... Morë zoti Ahmeta I mirë, se s'dojë të përmendja emrin, sepse do mundohem që mos të përmendja emrin shumë, sepse po të përmendja emrin shumë, mund dy dhe vetën në herë, po s'ka për të përmendja gjatë, me kaqë mund të alojmë me ty debatin. Dhe kam kontroluar shumë mirë dhe do të kontroluar, mandot më shumë ti, emri jo. Zoti Ahmeta, ju lutem, mos fisni nga vëndi, zoti Sula, vioni me fjallën ose në përfundoni. Do vazhdoj. E ndëruar zonja kryetare, sigurisht që për gjatë tyre ditëve, edhe në vazhdim, edhe do ishe në nderin tuaj si kryetare e këti parlamenti, sincerisht e them që kur të vi raporti I opozitës, sepse sigurisht e raporti do përpiloj opozita, do e tjetë një raport model dhe të cilët do japi fakte dhe prova shumë të qarta, të cilët ne do t'ja përcjellim spakut dhe do ishe në nderin tuaj si kryetare e kuvendit dhe kësaj majorante, ta miratojmë atë raport dhe ta përcjellim tek spaku kush ka përgjegjësi pastaj të flasi drejtësia dhe ne të heshtim. Pa diskutim, por mos bëni asnjë lloj pengese, mos u mundoni që të bëni zhurmusin dhe të krijohet një laritet si kur ne jemi njerëzit të cilët kemi faj dhe ju nuk keni asnjë faj. Mos para gjykoni, ko ambaroj, mendoj dhe gjykoj dhe kam bindjen që deputetët të majorancës të cilët kanë integritet dhe që edhe në takimet të vota... Kam baruar ko, zotë Sula, ju lutëm. Dhe në tavolina, sigurisht shprehin, fjala për zotin Ulsimanja. Ta kjo qeveri, ju falemderit.